Në përplasjet e politikës shqiptare në lidhje me përgjimet në dosjen e organizatës mafioze Ndrangheta, ka ndërhyrë edhe kryeministri Rama. Kreu i qeverisë konsideroi si një tymnaj të ngritur pas një bazë dhe pas një fakt. Për Ramën, në konkluzionet e prokurorisë italiane, del se Ndrangheta nuk ka bërë investime të mëdha në Shqipëri, përveç një dyqani rrobash. Në këtë rast ka folur qartësisht duke dhënë konkluzion grupi hetimor italian. Një marrëzi e pashoqe me asgjë tjetër. Flasin ca italian, përmendin njerëz, imagjinojnë investime, parafyturojnë pushtimin e tokës premtuar. Nuk ka asnjë fakt, nuk ka asnjë lidhje, nuk ka asnjë provë, nuk ka asgjë, dhe këtu ngrihet një tym, mirë e the, tymnaj, që është e neveritshme. Në përgjime përmendet edhe këshilltari i presidentit Meta, për të cilin Rama tha se një gjë e tillë nuk e implikon kreun e shtetit. Sipas tij, fakti që njerëz të tretë përgjohen duke folur për zyrtar të lartë të shtetit nuk e bën atë pjesë të kësaj çështje. Ju e dini shumë mirë se sa i gatshëm jam unë ta mbroj Ilir Metën aty ku s'mbrohet sot. Po faktikisht, nëse Ilir Meta përmendet aty me emër dhe me mbiemër, nëse këshilltari i tij që njihet edhe si tregtar lajmësh të rreme i provuar nga gjykata italiane, jo se unë e njoh dhe e njoh, po nga gjykata italiane si tregtar lajmësh të rreme në Itali për t'i bërë nënën vendit këtu, janë është aty, unë kam të njëjtin qëndrim edhe për ata. E po pastaj.